Fela tekul lehuma uffin. Uff mos i thuj babës dhe nanës tande. E jo, a vetëm mu më gjete. Deri kur më për një krye ki me m'nejt. Qa është bo kjo për ditë unë raport ty me të dhonë. Një dua nona me bo, asnjë t'keqe s'ke me pa. E lum kush nonës i ban hizmet. لسوف أعود يا أمي أقبل رأسك الزاكي أبثك كل أشواقي وأرشف عطر يمناك. Flasim për mos respektin e prindërve. Flasim për mos kujdesin tanë ndaj prindërve. Flasim për mbylljen e një dere së madhe të xhennetit. Flasim për shkëputjen e lidhjeve farefisnore. Flasim për përzierjen e pozitave dhe rendeve në shoqëri. Flasim për një gjë nga e cila mvaret ardhmëria e jote në dynja dhe mvaret ardhmëria e jote në ahiret. Fela tekul lehuma uffin, uff mos i thuj babës dhe nanës tande. E jo, a vetëm mu më gjete. Deri kur më për një krye ki me m'nejt. Qa është bo kjo për ditë unë raport ty me të dhonë. Përherë hazër po m'rrin. Ata janë kujdes për ne duke pas shpresë se na kena me jetu e na sot i kujdesemi për prindët tanë duke shpresu se nesër kanë me vdek. Nuk mund të jesh adhurues i vërtetë dhe i mirë i Allahut Dhul Xhelal nëse nuk je bamirës ndaj prindërve tu. Kjo është paralela e parë. Dhe paralela e dytë, nuk mund të jesh falënderues i vërtetë i Allahut Dhul Xhelal, mbajne mend. Nuk mund të jesh falënderues i vërtetë i Allahut Dhul Xhelal nëse nuk je falënderues i prindërve tu, mbaje mend. S'mund të arrish që Allahu të jetë i kënaqur me ty. S'mund të arrish rizallëkun e Allahut. S'mund të arrish që Allahu të jetë razi me ty nëse me ty nuk është razi nana dhe baba yt. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma. Ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Wakhfid lahuma janaha dhulli min ar-rahmati wa qur rabbi irhamhuma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Me shumë je ka bab na rrite, asnjëherë me u lodh nuk dite, çdo pikë djerse që t'ka ra, t'u baft dritë bab në dunja.